kulla që do të quhet Mali i Tiranës dhe do të ndërtohet në mes të kryeqytetit ka ndezur politikën në këto temperatura të larta gushti, jo të dy kampet kundërshtare, por foltoren e Sali Berishës. Ndërtesat e larta në Tiranë janë bërë, por kjo ka një specifik tjetër, që e përlyen opozitën, atë të vërtetën që cilëson Berisha në pazare. Pas kullës, prapa teatrit të operas dhe baletit, e cila pritet jetë më e larta në rajon, qëndrojnë biznesmen të lidur me Shkëlzen Berishën, djalin e Sali Berishës. Projekti Mount of Tirana do të ndërtohet nga Nova Construction 2012, e cila rezulton me pronar 91% të aksioneve Ilir Shtufin dhe 9% Kujtim Shtufin. Ky biznesmen ka qenë dhe sponsor i foltore së Sali Berishës, që u nisën në atë kohë për të larguar Lulzim Bashën nga Partia Demokratike. Sali Berisha reagoi pasi mediat konstatuan se pas kullës qëndrojnë biznesmen të lidhur me të birin, Shkëlzen Berishën, por reagimi i tij ishte ndryshe nga ato që ai zakonisht ka bërë, duke mos përmendur asnjë emër të atyre që qëndrojnë pas saj. Ai nuk përmendi emrin e biznesmenit që do të ndërtoi kullën 58 katshe pas teatrit të operës, por ai akuzoi Edi Ramën. Shpithje dhe trillime të mirëfillta nga kuzhina Fuga Veliaj. Dhe u përpoj shtë jetë sfidues dhe nga mbrojtja kaloi në sulm. Eftoj Edi Ramën të anulloj me njëherë lejen. Por Sali Berisha nuk dha asnjë argument pse leja ndërtimi duhet anullohet.